Në fakt, si vjetë të shpenomeniri, dhe kjo fal faktit që përveç e fluturimit të cilat lidhe me Tirani jashtuar si që përmendi Zoti Bari, por në fakt rol kryesor për Sarandën është Lozo aeroporti përfuzit, ku fluturimet janë më të shpeshta, më low cost, edhe aksesi shumë më i shpejt. Edhe më i lirë normalisht po ta marrim në rast se ato fluturojnë me përfuzin. Për sa i përket turistëve janë, dominon për muaj me skorik deri në momentet që po flasim janë italianët, janë spanjollët të cilët janë dukshëm në tregun ton, kemi francez, edhe më pak anglez të cilët nuk kanë ekzistuar në territorin ton, absolutisht, por si vjet i shohim. Këto janë trejet të cilat i shohim si vjet. Kanë qëndruar në Greqi, pak në vitet e shkuara, ka qënë destinacionit tyre Greqia, anglezët. Esakt. Këto janë turistë të cilët janë moshe ere në fakt, por kanë gjetur rrugicën e shpejt dhe të lehtë për të prekur Sarandën, dhe jo vetëm Sarandën, por edhe zonën e Himarës. Unë sa po këthema nga Himarë, fakt dhe shohë, ku tregu italian edhe aty ishte dominus në këtë moment.